Përshëndetje të gjithëve. Shpresoj t'ja keni kaluar mirë. Un jam Sonic dhe sot do të flasim për një temë të re. Ka shumë njerëz si në Shqipëri ose jashtë vendit ton, të cilët kanë folur si temë, por pse jo të mos jap mendimin tim dhe sugjerimin gjithashtu. Ka shumë njerëz që kanë dëshirë të madhe të punojnë nga shtëpia. Ku orarët, ditët mund t'i organizojnë si duan vetë. Dhe normal, është gjëja më e mirë e mundshme për një njerëz, sepse përveç se ti do kesh kohë vetëm për punën, që normal, të nxjerrësh fitimin tënd sigurisht, por në të njëjtën kohë do kesh kohë edhe për veten. Ku ju disa orë mund t'i shpenzoni në palestër ose në stërvitje, në futboll, boks apo një pasion që ju keni sigurisht. Por që të krijosh një komoditet dhe rehati, sigurisht që do t'ju duhet shumë punë dhe përkushtim. E di që shumë për ju e keni dëgjuar 100 herë dhe ju duket si llafgoje. Por ja, çdo punë ose thënë më ndryshe, çdo profesion që ti do kërkon me të vërtetë shumë punë, përkushtim dhe disiplinë. Tani për të punuar online nga shtëpia, si fillim ju duhet të jeni të aftë me një fushë. Për shembull, un jam i aftë në editim, rregullim audio, jam një voice artist dhe gjithashtu një përkthyes. Por nuk mjafton vetëm kaq, sepse si fillim ju duhet të dini se si një produkt të shitet. Domethënë, përveç se përmenda këto që janë më të rëndësishme, sigurisht, por ka edhe hapa të tjera të cilët duhen respektuar, që janë si një pjesë zinxhiri midis njëra tjetrës. Ka shumë website dhe platforma të ndryshme ku mund të tërhiqni një klient, ku më viralja deri tani është Fiverr, ku aty krijoni një profil dhe jepni përshkrimin rreth asaj që bëni në fushën tuaj. Pra një CV më sakses gjata si shumë. Sipas mendimit tim, ju sugjeroj që të bashkëpunoni me kompani të huaja ose klient të huaj më sakt, sepse ka shumë benefite dhe janë më profesional. Më sakt, ndryshe në Shqipëri janë më të avancuar ku her pas here sillin risi të reja. Por që me krenari e them se edhe në Shqipëri ka vazhduar të rritet puna si freelancer, ku janë hapur shumë kompani të reja në Shqipëri që punsojnë të rinj, të cilët janë të aftë në fushat e tyre. Përveç sugjerimeve që thash, ju bëj me dije se nga ana monetare nuk fitoni direkte brenda muajt ose vitit. Do t'ju duan përafërsisht 2 ose 3 vite që të merrni pagesën që ju synoni? Më pas varet tek fati, mund ta them, ose varet se sa jaftë je edhe ti për të gjetur klientin dhe për të shitur produktin. Puna si freelancer është një punë e dytë deri në momentin që puna si freelancer ju siguron të ardhurat se sa jo punë që ka qenë kryesore për ty. Qelsi suksesit të këtij zanatit e thën alla shqiptarshe, do shumë durim dhe përkushtim. Paka shumë, unë këtë punë e quaj si një tip biznesi. Nga këndvështrimi im, ja vlen që ta nisin si gjë, në qofë se ju e keni me shumë dëshirë dhe shumë pasion dhe nuk e shikoni shumë atë pjesën monetare që hej, unë do fitoj kaq ose sigurisht do i veni një lloj synimi vetes, por jo gjithmonë me atë mendimin që hej, unë do fitoj një shumë të madhe, do bëhem milioner apo nga ta diun. Thjesht fillojeni njëherë si një punë pasioni dhe më pas synoni çfarë vlere monetare keni dëshirë të shisni produktin tuaj. Pra, kjo është e gjithë ideja. Unë për vete e pëlqej si gjë dhe unë ju sugjeroj që ta nisni, nëse ju e keni me shumë vullnet, shumë pasion dhe keni dhe njohuri në një fushë të caktuar. Për ta mbyllur këtë temë, do t'ju sugjeroja një gjë të fundit. Në momentin që ju doni të jeni të vetpunësuar ose thënë ndryshe, të hapni një biznes, ju duhet si fillim të reklamoni punën dhe produktin tuaj në rrjetet sociale. Të parën ju sugjeroj rrjetin social më në trend të momentit që quhet TikTok. Aty mund të tërheqësh goxha audience dhe gjithashtu klient. Por nuk do t'ju sugjeroja shumë të bazoni apo të rrini gjithmonë në këtë rrjet social sepse për faktin që nuk ka shumë njerëz serioz ose persona që mund t'ju vlerësojnë punën siç duhet. Në një farë mënyrë nuk është edhe aq platformë mirë fillt për të bërë biznes. Nëse doni një klient të mirë ose goxha benefite dhe sigurisht njerëz serioz, do t'ju sugjeroja Instagramin. Më pas për promocion të punës suaj, pse jo të mos krijoni një kanal në platformën YouTube? Por thjesht përpara se të merreni në YouTube, bëni më shumë kërkime për rregullat se si funksionon në përgjithësi kjo platformë. YouTube mund t'ju duket një platformë e vështirë në fillim, por më besoni se YouTube është më profesional dhe më në këmbë në tokë në krahasim me shumë platforma të tjera që janë hapur kohët e fundit. YouTube nuk është sa për të bërë video dhe bëjmë content, por është një vend ku ju tregoni me të vërtetë aftësitë tuaja për atë që doni të krijoni. Kto ishin sugjeroj rimet e mia dhe gjithashtu ky ishte opinioni im për punën si freelancer, gjithashtu ju tregova se cilat rrjete sociale dhe platforma ja vlen dhe ju ndihmon për të reklamuar punën tuaj. Nëse kam harruar ndonjë gjë me rëndësi apo keni pyetje, mund të ma shkruani në komente poshtë videos. Unë dhe miqtë e mi tani jemi gati t'ju tregojmë episodin e radhës të historitë Sonic. Na ndiqni në aventurën tonë më të re. Ja ku rikthyem sërish në një episod tjetër në seritë e mia. Sot nuk do të flas për veten time, po për miqtë e mi. Ja ku kemi Amy Rose, shoqja ime më e mirë. E po siç e shikoni ajo është e ardhur me letra taroti. Dhe fati nuk po i del i mirë. Amy duket pak e nervozosur nga fati që është destinuar, por tani po bën lëvizjen e dytë me letra taroti, duke shpresuar që fati mund të ndryshojë nga çasti në çast. Dhe ja pra ku gjithçka i shkoi mirë. Fati i Amy nuk ndryshoi pavarësisht gjithçkaje. Më vjen keq Emi, por realiteti duhet pranuar.
Në një ditë të bukur me diellun po bësha gati për një shëtitje. Ose le ta themi më ndryshe, si Soniku që jam, gati për një aventurë të re. Ups, më fal, kësaj radhe ta shkatërrova të ardhmen. Tani do t'ju tregoj një histori se si e njoh amikun tim Tails. Ata të shkretin po e ndisin disa velpra dinake dhe po e bullizonin. Tails ishte kreti i vetëm, derisa në çastin më të papritur e ndihmova unë. Një njohje shumë e rastësishme midis meje dhe Tails, por që atëherë ne u bëm miq, ortak dhe vëllezër të pandashëm midis njëri tjetrit. Prandaj thashë po bësha gati për një aventurë të re sepse çdo shëtitje e imja kthehet në aventurë. Shihemi në sërinë e ardhshme. Do të rikthehem sërish me një temë të re në tematikat e Sonic, sepse temat tona nuk mbarojnë kurrë në podcast. Së fundmi në Shqipëri, animet janë bërë një trend, ku nuk shikohen vetëm nga të vegjlit, por gjithashtu dhe nga të rritur rreth moshave 20-30 vjeçare, por edhe më të mëdhenj, pse jo? Por sigurisht në një pjesë e madhe e Shqipërisë ende nuk e din thelbin e animeve ku i quajnë kukulla kineze, japoneze ose filma vizatimor për fëmijë. Për ata që ende nuk janë në brendësi të animeve, dua t'ju them që të mos i konsideroni të tilla ose t'i ofendoni shokun apo shoqen tuaj vetëm për faktin se sheh anime. Përkundrazi, duhet ta provoni dhe ju të shikoni një anime, sepse jam shumë i sigurt që do të fiksoni me ndonjë serial ose film. Sidomos me filmat e Studio Ghiblit. Që mos të dal nga tema, duat ju them që animet nuk janë të përshtatshme për të gjitha moshat. Po ashtu, koncepti dhe thelbi historisë është shumë ndryshe se sa një film vizatimor i Disney, Pixar apo DreamWorks. Ka anime si Jujutsu Kaisen apo Attack on Titan që nuk mund të shohë një audiencë rreth moshave 10 vjeç. Ju që ende keni një mendim të tillë për animet, ju sugjeroj të shikoni disa të tilla dhe do ta kuptoni këtë që po them. Nëse nuk dini ç'të shikoni, atëherë kërkojeni një sugjerim shokut ose shoqes tuaj që janë fanca të animeve. Nëse rritë arsye të tematikat e Sonic, do të kemi një të ftuar i cili do të flas, do të sugjeroj, do të na jap detaje të ndryshme për animet. E gjithë ideja e temës qëndronte që ndonjëherë duhet ta kuptojmë thelbin e një gjëje, sidomos në Shqipëri që është pak sa e theksuar të gjykosh nga dikush, gjë e cila nuk është e drejtë të gjykosh një individ. Dhe me që folëm për animet, do të luaj siglën e hapjes së serialit Gard Legendare F0, një serial që ka 10 episode dhe i dubluar në Shqip për Alptuns. Ju a sugjeroj të ndishtni të gjithë serialin dhe në regull atërë, le të luaj sigla hapjes të Gard Legendare F0. Le t'ja nisim! Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fanca në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Regull pra, ja ku jemi sërish, ku do të keni ca kuriozitete të çuditshme nga një magjistar shumë i çuditshëm. Gjithsesi, le ta ndjekim fakte të ndryshme. Fakte të ndryshme. Magjistari i parkut Menlo. Thomas Edison është padyshim shpigësi më i madh në botë. Ai shkoi në shkollë për vetëm 3 muaj. Mami i tij ishte mësuesja që i mësoi gjithçka që duhet të dinte. Ai ka shitur shpigën e tij të parë kur ishte adoleshent. Ai kishte kaq shumë ide të reja vazhdimisht sa që a i thjesht hapi dyqanin e ti të shpikeve në parkun Menlo, New Jersey, SBA.
Edison punësoi shumë njerëz të zgjuar që ta ndihmonin me shpikjet e tij. Dyqani i tij prodhonte shpikje njëra pas tjetrës. Gjatë gjithë jetës, ai u bë fytyra rreth 1100 shpikjeve. Një nga shpikjet e tij më të mëdha ishte fonografi. Thomas Edison, artisti i parë i rekordimit në botë. Pa shpikjet e tij, ne nuk do të kishim iPod-e. Ai gjithashtu bëri shumë filma, kështu që shpiku një projektor për t'i shfaqur ato. Por ideja e tij më shkëlqyer ishte llampa elektrike. Pas shumë provash, më në fund ai ja doli. Llampa e tij doli për 13 orë e gjysmë. Disa vite më vonë, elektriciteti zëvendësoi llampat me gaz qytet pas qyteti. Thomas Edison bëri planetin Tokë një vend më të mirë e më të ndritshëm. Kaq ishte ky episod për sot në podcastin e tematikat e Sonic. Ju falenderoj shumë që na mbështesni me punën tonë dhe së bashku do të shihemi të dielën e ardhshme dhe u përshëndes që të gjithëve. Paçim!